Mirë mbrëma dhe mirë se vini në debat për një me. Sonte do të diskutojmë për institucionin më të përfolur në vend momentalisht, organi shqyrtues i prokurimit. Ky institucion ka mbet pa bord funksional që nga 1 prilli i këtij viti, edhe përpasoj janë bllokuar 400 tender, edhe po aq projekte presin që të kompletohet bordi i këtij institucioni për të dhënë verdiktin rreth pretendimeve për shkelje ligjore të bizneseve ndaj institucioneve që i kanë hap këta tender. Ky institucion, po OSHP-ja, vetëm në vitin 2020 ka vendos fatin e rreth 1200 tenderave, duke gjetë shkelje ligjore në më shumë se gjysmën e tyre. Raporti i fundit i Komisionit Evropian ka konstatuar se vendimarrjes së OSHP-së i mungon cilësia edhe konsistenca. Shumë shpejt para deputetëve do të jenë emrat e propozuar për bordin e ri të OSHP-së. Megjithatë, deputetët nuk janë para një vendimi të lehtë. Në njërin anë e kanë listën me 5 emra që e ka propozu Komisioni Vendori për bërë prej 3 gjyqtarëve. Ata janë Hajris Hoti nga gjykata themelore në Prishtinë, Nenad Llasić nga gjykata e Apelit edhe Mejreme Memaj nga gjykata supreme. Në anën tjetër, deputetët i kanë vlerësimin e ekspertëve britanik që i kanë propozu 2 kandidat për postin e kryetarit të bordit të OSHP-së edhe 6 kandidat për 4 vendet e lira në bordin e këtij institucioni. Ajo që është me rëndësi është në krejt këtë, ma kontraverze është që britanikët e kanë listu një grua në maje të kësaj liste prej 5 vetave, që do të thotë një gru është e vlerësu mas shumë tipit britanikëve, e qajo gru nuk është fare në listën e vendorëve prej 5 vetave të propozuar, sepse ata kam vendosur veç 5 burra me i propozu. Këtu nuk është vetëm në pyetje burra gra, por është pyetje që gruaja te Britania ka dalë para, e te Komisioni Vendor hiç nuk figuron. Kjo është një gru që është e jashtme, nuk ka qenë sistem përpara, ndërsa kryesisht lista e Komisionit Vendor ka të bëjë me njerëz që veç kanë qenë në sistem mrena. Për të diskutuar gjithë këto çështje të OSHP-së në studio i kam Ehman Rahmanin, deputet i Lëvizjes Vetëvendosje edhe antar i Komisionit Parlamentar për Buxhet. Diana Metushin, krasniqi për Institutit Demokratik për Kosovën, KDI-ja. Visar Prebreza nga Kallxo.com, që e monitoron procesin edhe menaxhon procesin e rekrutimit këtu në Kallxo.com, që 5 vjet. Edhe Isuf Zena, ekspert i prokurimit, që ka punuar në organizata jo qeveritare deri vonë, tash është ekspert në sektorin privat. Në rend parë, para se me hy në debatin studio, po juftoj me ndjek intervistën që e kam bo pak përpara me Gordon Ryan, që është njëri prej ekspertave britanik që vetë ka marrë pjesë në vlerësimin e kandidatëve për bord të OSHP-së. Ryan është prej organizatës BDO, partneri i ambasadës britanike, që i ofron asistencë institucioneve të Kosovës në rekrutimin e pozitave të larta drejtuese. Ky zotni Ryan e bën këtë punë që 5 vjet e fundit, ta ndëgjojmë çka ka pas me thonë për procesin në të cilin vetë ka qenë i përfshirë personalisht, procesin e përzgjedhjes së bordit të OSHP-së. Gordon Ryan, thank you for being with us. You've been doing this job for 4 years now, and you were the assessment expert involved from the BDO company in the latest procurement body institution in Kosovo. Tell me, how did that go? Okay, so we had 27 candidates who were eligible for interview, and we interviewed 20 candidates. 7 candidates withdrew, and we interviewed those candidates over 7 days. Of those candidates who attended, the 20 who were interviewed, we then produced a list of the candidates who, for us as BDO as the implementing partner, we saw as being appointable. And the Commission produced their list of candidates for onward sending to the Assembly. So the process itself ran very much as these processes are meant to. The Commission received training in merit-based recruitment practices, and they were supported by a secretariat in the delivery of that process. You may know that in this instance, the procurement review body is undertaken by 3 judges as the Commission, which is slightly different to many of the other processes we're involved with.
Why is that so? Because that is the law in Kosovo, right? The 3 judges need to choose it. So the main controversy in Kosovo from the media reporting of this process, where monitors, not just from Bern, but other organizations have been present during this monitoring. The main controversy that came out of that process is the fact that your company chose a woman as the most appointable, or with most points. It was Vjosa Mejuani. And the local judges with the local commission in the same process didn't even find her appointable in their list. So tell me a little bit of why do you think, how should we understand this when a local commission appoints 5 men and you have a woman on top of all the 7 appointees that you put them as appointable? And it's such a big discrepancy between each other. Were you in the same room? Were you interviewing the same person? Okay, thank you. Yes, sir. In these processes, I think it's always important to recognise that the aim is to try and achieve consistency, but consistency is rare to achieve entirely. And the more candidates there are in a process, the more difficult that becomes. I would also make the distinction that our approach as the implementing partner is to identify if candidates are appointable, and we produce a rank order and we're very clear about who we've considered to be appointable. Commissions do work differently in that their role is sometimes to produce a list of names rather than to make an assessment and declare appointability. As you know, in this instance, the list of names produced by the Commission didn't contain the highest performing candidate on the list as we had seen it as the implementing partner. But at the same time, we know that it is not forbidden for BDO Commission to talk to the local commission, discuss their process and how you are evaluating and marking people. When you looked at this particular list in the end, where you have a woman on top of your appointable list, and they don't have this woman amongst the 5, what did they give you as a reason as why this is so? So the way in which the process works is that we discuss each of the candidates individually after their assessment. And so within our assessment of this candidate, we saw somebody who had a lot of experience, varied experience, and also experience from the private sector, which may be valuable in the context of the procurement review body. We considered this candidate to also have quite senior experience and also to have offered evidence that reassured us about the level of contribution they could make to a board like the PRB. And that's why, as the implementing partner, we scored this candidate as our highest performing candidate. I think you would need to ask the Commission for their view as to why they didn't score the candidate quite as highly as we did. But it is the case that this candidate was our highest performing candidate. I'm particularly asking about this woman because one of the clauses in the Memorandum of Understanding that your organization and the British Embassy has signed with Kosovo government and the Kosovo Parliament, it says clearly that this process will be used to appoint ideally 50% of women in the boards to run important organizations and public institutions in Kosovo. So the gender aspect has been particularly highlighted. So there you go, you got a chance to appoint a woman as evaluated as the highest evaluated person in your list. And that woman doesn't end up in the local list. I'm interested to know whether the local committee knew this point also, that the institutions of Kosovo are fighting to apply as many women in these positions. My understanding is that the gender equality
debate in Kosovo is a lively and a well understood debate, and anybody involved in any public appointments, I'm sure, is very much aware of that. I can't speak on behalf of the Commission, clearly, but we as the implementing partner are very much committed to identifying high quality female candidates wherever we find them, and we did in this instance. Can I also highlight the fact that you didn't only have this woman, Vjosa Mejuani, as the first, but you had, in your appointable list, there was another woman. There was, yes. Our rank ordered sixth candidate, which you can see all of the candidates that we deem appointable for all positions on the kosovoselection.org website. And so our sixth highest performing candidate in this instance was also a female candidate. Mm-hmm. So can we move on to the question of what does it mean for your project if 5 of the people that the local commission, the local judges appointed and will send to the parliament potentially, is a list of people, 2 of which are unappointable by you and none of which are women? What does it mean for your project? I think that in many respects, this highlights the value of our project in that without this having been the case, this debate maybe wouldn't be able to be held. We've got independent assessments transparently reported, and also the presence of the civil society organisations who attend these processes is very important too. So I think one of the things that is worth saying is that we wouldn't be able to have this conversation and this information wouldn't be out in the public domain in the way that it is if we didn't have an independent project that provides that transparency and reporting as well. Mm. Should we worry as Kosovo citizens and taxpayers that an institution so important such as the procurement review body can potentially be populated by 2 people who you deemed unappointable? And let me explain the unappointable phrase again for the audience, if it means not professional enough, not qualified enough. What if these people end up in the board? I think in the main, what usually happens here is it's that people don't have the level of experience to give confidence of being able to operate as a board member or as a chief executive in some of the positions that we're involved with. So our assessments are individual and they're independent. And that's our conclusion that they're not appointable as they didn't provide the evidence at the level that you would expect of somebody operating on a nationally important board. That may be a slightly different view from the Commission, of course, who might have a different interpretation of that. But it is important to say that at least we have that sort of information and it's been made publicly available. One of your duties to do here in Kosovo is also to train the local commissions in your methodology. You're constantly saying that you're building those capacities and training people. Again, what's happening with that training? Are people not getting your methodology, or do they find it too laborious or lengthy? Or what particularly happened in this case? Did you try to train judges? Yeah. So the training of people involved in selection processes is one of the most important features of the quality and success of a selection process. We did in this instance train the 3 judges who were involved, and I would be at lengths to say that the judges did a very diligent job of applying the methodologies as they were trained. So things that are indicators of people doing this well are the quality of the note-taking and the consistency of their note-taking, the amount of time they spend in carrying out the assessment at the end of each candidate, and the quality of the rationale they can offer when we debate the scores which have been provided.
And I would say in this instance that the Commission, in my view, did follow the procedures that they were trained to do so. They just ended up with a different assessment and a slightly different rank order. Mm-hmm. There's also one element, an extra element in offering more diversity in the boards of Kosovo institutions, to that you made, one Serb made your list as appointable, while in the local list, the Serb didn't make the list for being appointable. Is that correct? That is also correct. So our fourth highest performing candidate was a candidate from the Serbian minority, yes. The other element is that you are giving our parliament a choice of 7 people to choose for 5 positions, while the local commission is not giving them a choice. The local commission is making sure it's monopolizing the decision making by giving our parliament a choice of 5 among the 5. Is that correct as well? I would make the distinction, Jette, that we don't provide a list for the actual appointment of candidates. We provide an independent report to the Prime Minister and the Speaker of the Assembly via the British Embassy. And so our list is not for the purposes of appointment. The only legal rights in these instances for that Gordon, I would dispute that, because our government and our parliament has publicly committed to applying your meritocratic evaluation. It's not just any list that you are kind of framing it as this is just a list. They have committed themselves to applying your list. I think in terms of who's got the authority and the legal responsibility for sending the list, it's always the Commission, because that is in Kosovo law for the different positions that are involved. We do report, so there is an independent report there, and there's a transparency to the list that we have come up with, and whether or not we think each candidate on that list is appointable or not. It is then over to Kosovo institutions to take that forward. So if Kosovo institutions respect your decision, as Kosovo public actually gives more credibility right now to the BDO evaluation compared to the local institutions, because unfortunately they view them as corrupt, the local institutions choosing the people. If the parliament decides to bring this this process to annul it completely, because as you said, legally, your decision, your suggestion is not something they can legally take with ignoring the local commission's list, what would you do in that case if they annul it in order to take in as many of your candidates that you've evaluated highly? I think that's something for Kosovo institutions, and not something that we could take a position on or recommend. If they were to annul the process, then clearly the process would need to rerun. That would be the only option following an annulment. But having said that, as I say, our role is not to suggest that should or be done in any instance. That would need to be a decision for Kosovo institutions. There's also another element that the local commission may potentially complain that they got different advice from the Secretariat of the Parliament over how many people to send to the Parliament, why the list of 5. Can you explain to us what do you understand to be the process? Should the Commission have come up with 10 names to send to the Parliament, or only 5? So clearly we're not legal experts. Our background is in carrying out high quality assessment of senior people. In each of the processes we were engaged with, one of the common questions that we ask is, what is the legal requirement for the reporting of lists of names? And that was a question that we asked in this instance.
And so it's very much down to the Secretariat to advise the Commission. Did the Secretariat ever give you an answer as people who were involved in the process? Did the Secretariat give you that answer? I don't know if you're aware, but there was a conversation as part of this process, and again, entirely transparently with the civil society representatives present, about the interpretation of the law and how many candidates needed to be sent forward to the Assembly. And I believe it was the understanding of the Secretariat and the Commission that that was 5. Now, I don't know, and I can't comment on whether or not that is accurate in Kosovo law. As I say, we're not legal experts, and that would be beyond our remit. What are other processes, for the end, the last question, what are other processes that you are currently monitoring in Kosovo for the next 6 months and a year? So we have 36 positions on a list to monitor over the first year of our project. So our project will run till March 2024. But currently we're engaged with 13 processes. So these include the Director of the Anti-Corruption Agency, the Secretary General of the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora, the Secretary General of the Ministry of Defence, the Secretary General of the Office of the Prime Minister, the Director of the Financial Investigation Unit, the Director General of the Business Regulation Agency, Director General of KEPA, the CEO of Kosovo Telecom and the Chief Financial Officer for Kosovo Telecom, the Director General for the Food and Veterinary Agency, and there are 3 boards processes which we're currently engaged with, which are the Regional Water Company for Pristina, Iba Lepens, and the new KEC board. Thank you very much for giving us an overview. And last but not least, I think you just need to know before you leave how important it is for Kosovo, for Kosovan society, myself as a feminist, the fact that you've evaluated 2 women to be on your short list of 7 people for the Board of Procurement Review body, and to be able to fight the battle for gender balance in Kosovo and gender equality. This is so important, and thank you for offering us this tool and mechanism to take to local institutions and advocate for more women to join. Yet it's also very important to us as a project in terms of gender equality, and it is one of the key themes. Thank you very much, Gordon Ryan. Hope to talk to you again over the year, over the other processes you'll be monitoring and reviewing. Ky ishte pra Gordon Ryan, I cili me pozit është ekspert vlerësues, edhe është lider zëvendës lider i projektit të ambasadës britanike në Kosovë, që e intervistuam tash Gordon Ryan, e tash kthehemi në debat. Ishte ky pra Gordon Ryan nga ambasada britanike, projekti BDO-s. E tash po du mu kthy te deputetët e Parlamentit Kosovës. Zotni Ramani, jeni pjesë e Komisionit për Buxhet Financa. A i keni pranu listën me kandidatët edhe prej lokalëve edhe prej britanikëve, edhe çu ka duk që listë? Fillimisht faleminderit për ftesën. Jo, ende nuk ka ardhur zyrtarisht listat e as prej do thotë vendorëve as ndërkombëtarëve. I kam pa emrat edhe vlerësimet se si ka ndodhur qoftë prej komisionit, do thotë që është prej institucioneve dhe qoftë prej BDO-s që e ka bo. Me thënë drejtën është jo në rregull, për shkak që unë personalisht kam pas përvojë që të jem pjesë e komisionit bashkë me britanezët, do thotë dhe të bëjmë vlerësimin, dhe me pas një dallim të tillë është jo normale dhe duhet të shihet pak a shumë edhe se çka ka ndodhur, besoj që do të na dërgojnë edhe mënyrën e vlerësimit edhe arsyeshmërinë se pse këta janë kandidatë që kanë pikë më shumë dhe bëhet ky ndryshim mes 2 listave. Unë e di që vlerësimet që vinë prej BDO-s janë vlerësime jashtëzakonisht profesionale dhe që bëhen në mënyrë të pandikuar, do thotë vlerësim kryesor ka të bëjë do thotë përgjigjja dhe aftësia e atyre personave për të qenë jashtëzakonisht pavarur nga ato, sidomos në vendimarrje. Do thotë është njëra prej kritereve të cilat ata vlerësojnë jashtëzakonisht shumë, është pikërisht kjo.
e që besoj që edhe kjo ka qenë në se cilin raport dobësia kryesore e organit shqyrtues të prokurimit. Po flasë nuk kanë ardhur emrat dhe nuk po mundemi me bo një vlerësim shumë të sakt në lidhje me këto, mirë po është shqetësuese ndryshim kaq i madh, e sidomos kur tret parët nuk janë të njëjtë me tret të parët e vlerësimit. Zoti Ramoni, është shumë interesant që sipas kanë ardhur emrat, sepse emrat janë publik sa i përket BDO-s i kanë qitë website tëne. Juve në çfarë forme duhet më ardhur kur po thuaj që duhet me qenë Jo, unë kam pa publikimin nga BDO-ja, mirë po nuk ka ardhur në aspektin e zyrtar në një email e që mund të shkojë edhe te Komisioni për Legjislacion, që mundet me ndodhë që ju ka dërgu atij komisionit këto informacione qoftë nga në fakt vetëm emrat zakonisht në institucione vinë vetëm prej propozimeve të institucione, aty komisioni që ka qenë i formum edhe BDO-ja nuk e ka praktikë që me i dërgu emrat e tyne, por e bën publikimin në webfaqen edhe ashtu do të është një njoftim zyrtar sa i përket atyne. Veç me sqaru për publik se po e përmeni komisionin vendor, na i kemi ftu të 3 kandidatët lokal, Hajris Hotin për gjykatës themelore në Prishtinë, Nenad Llazishin gjykatës apelit, edhe Mejreme Memën e gjykatës supreme, i kemi ftu me ardhur me spjegu çush kanë mri ata në çet listë e BDO-ja listë këtë tjetër, edhe ata nuk kanë pranu me orë në debat, vetëm të jemi të qartë që njerëz për cilin po flasim nuk kanë dashur me u deklaru. Fakt 3 anëtarë të komisionit, se tha 3 kandidatët. 3 anëtarë të komisionit, gabimi jam. Po. Mirë, atëherë Visar më na kallëzuve që e keni monitoru procesin që ka shku që ky procesi rekrutimit të bordit OSHP-së edhe për çfarë pozita jon të ushty? Po. Realisht është një proces i stërgjatën, do të thonë një proces që ka nisë në vitin 2019 fillimisht për 2 pozita të lira në atë kohë që kanë qenë në bordin e OSHP-së dhe pastaj me një prill kur i ka skadu mandati edhe 3 anëtarëve të tjerë, janë pajtu, do të thonë qeveria dhe ambasada britanike që merri shpallë edhe një herë konkursin dhe me i fut gjithë kandidatët që e mbo shortlistimin atë kohë. Gjithë janë fut në garë, do të thonë, për kryetar të bordit dhe 4 anëtar të bordit të OSHP-së. Si proces, do të thonë, nuk ka pas në shkelje, do të thonë, deri në poentim, për shkak se është një proces pak më i koklavitur, nëse më thon ashtu. Qeveria e Kosovës, në qeverinë e Kosovës aplikojnë kandidatët. Qeveria e Kosovës është i obliguar me kqyr CV, do të thonë me i pa se cilin kandidat nëse i plotson kriteret minimale të kërkuara në konkurs, e bën një listë të ngushtë, do të thonë që duhet m'ia propozu kuvendit të paktën 2 kandidat për secilën pozitë. Qeveria i ka propozuar 27 kandidat, por ka propozuar shumë më shumë sa kërkesa ligjore. Pra prej anës qeverisë puna o kry mirë, meqense se kuvendit ja ka dhënë një mundësi që me pas kandidat më shumë e intervistuar më shumë, konkurrenca ka qenë e madhe. Në fund ka rezultuar që 7 anëtarë janë tërheq. BDO-ja dhe komisioni, do të thonë, i kanë intervistuar 20 kandidat, ashtu siç e ceke edhe jo, do të thonë është që është pak më i pazakon si konkurs për shkak se përfshihen 3 pushtetet. Do të thonë, pushteti ekzekutiv e bën shortlistimin, pushteti, do të thonë, gjyqësori, realisht 3 gjykatë e bën intervistimin e kandidatëve, në fund deputetët duhet me i votu. Do të thonë është edhe në ligjin ashtu duhet më rishikuar nëse duhet me met çka e koklavitur Çka kanë me votu kur veç 5 që duhen mu zgjedh, 5 kanë me shku. Çka pi bie deputeti aty veç. Kjo është një çështje tjetër. Formalisht qenë ka. Është çaj vetëm mars. Kjo është një çështje tjetër pastaj që është diskutuar gjatë, domethënë bazë edhe raport monitorimi që e kemi na që është diskutuar gjatë si çështje nëse duhet komisioni vendor me i dërgu në kuvend vetëm 5 emra, domethënë të rekomanduar për mu zgjedh, apo duhet me i dërgu më shumë. Në fund ata i kanë dërguar domethënë në faqen e parë në listën emrat që ata propozojnë që rekomandojnë që duhet mu zgjedh, që i vjen një kandidat për kryetar dhe 4 kandidat tjerë për antar, si dhe në faqen e dytë janë listën e gjithë kandidatëve të poentuar sipas vlerësimit të tyre. Tash duhet me pa në aspektin ligjor nëse deputetët kanë të drejtë ligjore me marrë një kandidat prej listës që është, nëse më thonë është në pritje në faqen e dytë dhe me qitë në votim, apo janë të obliguar këta 5 emra me i votu ose mos me i votu. A e dini ju që i keni monitorust e juj, a e din, a është diskutu që kjo puna e 5 emrave apo 10 brenda komisionit vendor? Po, do më thonë është diskutu brenda komisionit vendor dhe brenda, do më thonë edhe brenda, edhe kanë qenë edhe Britanik, kanë qenë edhe ato, dhe në fund ka ardhur rekomandimi që... E monitoruesi ka qenë prezent që diskutim? Po, ka qenë diskutim, ka ardhur rekomandimi që duhet me rekomandu 5 emra dhe pjesën tjetër me dërgu edhe, do më thonë, edhe kandidat tjerë, por në faqen e dytë. Do më thonë është... Rekomandu 5 emra edhe me qu listër. Që i bjen kjo, me adhon opcionin deputetëve me zgjedh. Këto nuk e di. Do më thonë, komisioni ka rekomandu 5 emra. Tash,
aspektin ligjor, nëse ata kanë drejt me marrë ose jo prej anës së dytë nuk e di, mirë po ata që e ceke po, ka dallim në pojën tim, edhe dallimi është kogja i madh, për shembull nëse nën supozimin, nëse deputetët i votojnë këta 5 emra që i kanë qenë komisioni vendor, atëherë kanë me qenë pjesë e bordit të organit shqyrtues 2 kandidatë cilët i kanë marrë 20 respektivisht 18 pikë. A mu i me kalu ka kjo listë që po e shohim, Visare, me na komentu pak, çka nënkupton kjo listë? Kjo listë nënkupton, domethënë në anën e majt janë emrat të cilat janë propozuar prej komisionit, domethënë komisionit vendor, domethënë janë vetëm 5 emra të cilat janë rekomanduar, ndërsa në anën e djathtë i kem për shembull 2 kandidatë, Adem Sfahiu dhe Asim Krasniqi, nuk janë të emërueshëm sipas kandidatëve të domethënë sipas ekspertëve britanik, ndërsa gjithë këta kandidatë të tjerë janë të emërueshëm. Tash nëse i hym në listën Ka X-a që nuk janë të emërueshëm. Çka nuk kuptojnë britanikët edhe një herë kur thonë nuk janë të emërueshëm? Kur britanikët thonë nuk janë të emërueshëm, i bën që ata nuk i plotësojnë kushtet profesionale, nuk kanë dhënë përgjigje e duhur dhe sipas britanikëve ata nuk duhet me qenë në çat bord. E kënej janë propozuar për lokalëve që nuk kanë dhënë përgjigje duhen sipas Po, këta janë dhe kanë marrë. A bën ti me komentu edhe si njëri që 15 vjet, po të një apo e përcjell ekonominë edhe para se me ardh në Birn, ku ai njeh çta njerëz, ajo njerëz vendorët që i kanë zgjedh, ajo njerëz që veç kanë qenë në OSHP, ajo njerëz sistemit, kush janë? Realisht disa për një, për shembull i pari ka qenë sekretar i OSHP-së, domethënë është në OSHP tash në kohë të gjatë. Të tjerët poshtë janë emra të cilët unë nuk po i njoh, por shoh që ka dhe ekspert shqyrtues të OSHP-së, domethënë kjo është OSHP-hoti, është ekspert shqyrtuese. Të tjerët nuk po i njoh, nuk di nëse Okej, e ç't gruan që e kanë vlerësuar më shumë ti britanikët? Po unë këta nuk po e njoh, domethënë si jam nuk po e njoh dhe nuk është që mirë po. Prej britanikëve i ka marrë më shumë pikë, domethënë është 27 pikë, madje ka marrë më shumë pikë se sa kandidatët për kryetar të bordit të OSHP-së, për shkak se domethënë gara konkursi ka qenë i ndom dhe realisht kandidati Avjosa nuk është në garë për kryetarët të OSHP-së të bordit, por është vetëm për anëtarët të bordit. Po du me komentu edhe Shqipe-hotin, prap, se Shqipe-hoti është grua e cila ka marrë te britanest poena. Po, është ekspert shqyrtuese me një provojë gjatë, e kemi përcjell, domo kemi qenë edhe nëpër seancët tynve, kur ajo e ka bëu ekspertiza. Dion arsyeja pse po e bëj temë punën e 2 grave që janë listuar te britanest, është sepse vetë qeveria e Kosovës edhe kuvendi janë zotu e kanë një nen në memorandumin që e kanë nënshkruar me ambasadën britanize. Nini 4.13 që thot kena me emëru kandidat më të poentuar duke marrë parasysh edhe vlerësimin duke marrë parasysh edhe barazinë gjinore kena me tentu me arrit atë që parashihet me legj 50-50 të jenë gratë në pozita drejtuese. Kjo është një listë mjaft e dhëmshme, sidomos nëse shohim që ka probleme poentimin, se na kemi një ligj për barazinë gjinore, ai ligj definon do thotë edhe kuotën se sa duhet të jenë, nëse sikur me një situatë që nuk do të kishin ndonjë gru konkurrente në këtë konkurs, edhe që nuk do të kish marrë një poentim të mirë, do thotë prej njënës palë, do thotë ndoshta nuk kish me qenë aq shqetësues fakti i mos përfshirjes të grave në listën e dërguar prej komisionit. Mirë, po në këtë rast kem do thotë 2 gra që janë vlerësuar mjaft mirë, edhe unë nuk kam njohuri kush është Vjosa, mirë po Shqipja do thotë është edhe kuadro i OSHP-së që e njeh punën e OSHP-së, edhe të mos përfshije do thotë është qeveria e re ka në pushtet për ndryshime, për promovim të mirës, sundimit ligjit, zbatimi apo respektimi ligjit. Po, shtyrja e re, si kena zgjedh na këta? Është, po, tash në këtë rast e kemi edhe gjyqësorin, ajo që ka kemë vetëm gjyqësorin si vlerësues. Duhet do thotë të bëhet një takim, një sqarim se pse do thotë ka kaq dallime para,
ajo ma shqetësuese është që kemi një gjykatës e cila nuk ka votu edhe gjinin e vet, apo që është vlerësu, do thot, për asnjë gru që prap është e çuditshme kundrejt listës të ekspertëve britanik, do thot që kanë vlerësu, do thot, 2 gra në mesin e tyre. Nuk di, kjo listë do thot spari do të sqarohet ndërmjet 2 komisioneve dhe gjitet pse, do thot, përveç asaj që është edhe listë që nuk i përmbush dispozitat ligjore të ligjit për prokurim publik, nuk janë kandidat, nuk janë nga 2 kandidat për pozit, edhe do të shqyrtohet pse e kemë këtë diskrepancë. Isuf, për ty që e ki përcjell prokurimin i kohë gjatë, çka lem për shtypjen që të përzgjedhje? Çfarë analiza jote? Po shumë pak kandidat këtu, po një. E përmendi edhe Visari, unë pej viti 2016, dikon kemi fillu me monitorim të OSHP-së, realisht vetëm 2 kandidat nga kjo listë, Ardianin dhe Shqipen, po një pjesa tjetër janë figura që realisht nuk njihen në këtë komunitetin e prokurimit publik. Disa prej tyre nëse s'gaboj janë ekspert të jashtëm, mirë po nuk kanë qenë të përfshirë më herët në OSHP në çfarëdo mënyre. Kjo ndoshta është edhe përparësi, për shkak se ka nevojë për një rifreskim të këtij institucioni, mirë po definitivisht e përmendi edhe Diana dhe Visari, nuk janë përmbush disa kushte elementare. Para është që të kemi 2 antarë për secilën pozitë lirë në organin ku e ki pati që të kusht, a bën me na vizatu, ku shkruan kjo Ligji i prokurimit publik, neni 100, e përcakton këtë detyrim që qeveria të dërgoj të paktën 2 emra për secilën pozitë lirë, ndërsa ky komisioni që themelohet prej në Këshillit Gjyqtar ka më bë vetëm intervistimin dhe vlerësimin me pikë të këtyre kandidatëve. Mirë po nuk mund t'ja mohoj asnjënit për këtyre pjesëtarëve të cilët janë përcjell nga qeveria për në kuvend që ti nënshtrohet shansit ose votimit nga ana e kuvendit të Kosovës. Pra nëse qeveria përshkruma procesin që duhet me shku, nuk mund t'ja mohoj qeverisë apo parlamentit. Qeveria është propozuese e emrave në kuvend, kështu që ato emra të cilët ti propozon qeveria duhet që kuvendi i Kosovës pra ti nënshtrohen votimit. Në këtë rast janë dërgu 20 persona, që është e pazakant, në të kalume nuk ka pas ka shumë Nuk propozime. janë dërgu 20 persona, janë intervistuar 20 persona. 27 persona kanë qenë, 20 janë në garë, realisht. 20 mbetën në garë. Është e pazakant për këtë procedurë të... Interesant që po thuaj pazakant. Pse përshkruna historinë? Në të kalumen ka pas ka 2 antarë për secilën pozitë lirë. Qeveria kjo nuk i nënshtrohet ndonjë konkursi publik, pra nuk ka dispozita ligjore që kërkojnë që me shku përmes një konkursi. Qeveria mundet pak a shumë në mënyrë arbitrare me i zgjedh këta kandidatë dhe me i dërgu në mirë, po këta kanë konkuru? Si praktik të mirë, qeveria e ka hap një konkurs edhe përmes projektit të ambasadës britanike ka ba një parakualifikim pra të CV-ve para se me i dërgu emrat në kuvend, mirë po nuk i ka dhënë të drejt vetës me thonë që ky është më i mirë se ky tjetri, thjesht gjithë ata cilët i kanë plotsu kriteret minimale i janë dërgu kuvendit për intervistim edhe vlerësim. Për këtë arsye dhe është kompliku pak procesi edhe po mendoj që janë shkaktu këto huti, mirë po që unë e besoj që minimumi i mundshëm është 2 antarë për secilën pozitë lirë, për ndryshe do t'i nënshtrohemi në procesit të palegjshëm edhe ka mundësi që të kundërshtohet në gjykata dhe të dështoj i gjithë procesi. Visar, po du tash me fol pak për kështu elefantin dhomë që është. Pse është kaq i rëndësishëm me u kontrollu që ky proces, me u zvoglu, me u kompliku, me u dhënë sa më pak emra? Pse është OSHP-ja që kaq e rëndësishme? Apo mundesh me na përkujtu edhe vizatu? Çfarë dallaveri në boç këtu? Për shembull, veç për me tregu e përmend aty në fillim janë vetëm vitin e kaluar për shkak ka vendosur për 1200 ankesa, domethënë 1200 vendime i ka lëshu. Rrjedhimisht organi shqyrtues i prokurimit është çaj organi i cili merr vendime të formës prerë për fatin e secilit të nder. Tash, nëse për me shpjegu mas thjeshti, njëra prej një operator ekonomik njerë patalë mu anku dhe e kish një ankesë cilën na mujshëm i a trajtu në bazë të letrave. Mirë po, a kish edhe një farë rëfimi tjetër cilën a nuk mujke me faktu, nuk mujke me na tregu incizim ose diçka, mirë po u bëj ke sinqert. Te ke
në një institucion që e ka pas tenderin, mi lëpën 60.000 euro, në OSHP mi lëpën 20.000 euro dhe erdha në OSHP. Do më thonë e qova ankesën në OSHP. Do më thonë, rrjedhimisht OSHP-ja është njëra prej institucioneve kyçe të nëse mujmë me thonë ashtu të ekonomisë e vendit, për shkak se vendos për fatin e tenderve, se cila kompani... Kur jetë 20.000 euro, jo për mi kryshur, ja ka lyp për mi a kry në favor ti. Po, për mi a kry në favor, se ankesa është, me dërzu kështu është fija me e vogël zyrtar dhe e të kthehet nëse veç të ka miratu ankesa. Mirë po, OSHP-ja është një institucion tepër i rëndësishëm, që ato vendosët fati tenderve. Nëse s'mrin me blen komunti me ta dhon komuna tenderin, nëse s'mrin institucionin qeveria me ta dhon tenderin, ti shkon OSHP pagun pore, edhe ta japin ata tenderin. Normalisht, përmes vendimeve të cilat ata i publikojnë, edhe për shembull ata që e përmene edhe Komisionin Evropian, i cili në raportin e tij thotë që ka mungesë të konsistencës, unë mendoj që ato në një farë mënyrë shpërfaqet edhe rëndësia e këtij institucioni për shkak se, domethënë, edhe Komisioni Evropian, ato po e thet ato që kanë thonë mediat, ato që kanë thonë shoqëria civile në të kaluarën që OSHP-ja lëshon vendime nashti për ankesën e njëjtë, natyrën e njëjtë, njëri i thotë ki të drejtë, tjetrit biznesi thotë nuk ki të drejtë. Domethënë normalisht është në proceset e ndonë, mirë po kjo tregon sa konsistente është në zbatim të i bjen që ka kërsit diçka, edhe rrjedhimisht ato vendoset fati kush ka më ndërtu një autostradë. Kush ka me bo një tender të madh 100 milion, kush ka me bo autostradën për Gjilan. Domethënë OSHP-ja është një institucione kyçe. Veç atë nëse mundesh me korruptu OSHP-n, a mund edhe komisionin për zgjedhës, sepse interesat e të mdoja, komisionin për zgjedhës gjykatësit me thonë, zgjedhna neve dhe na ju... Unë çka muj me thonë është që ata kanë pas një përgjegjësi tepër të ndjeshme, ata kanë pas një përgjegjësi me zgjedh njerëz që kanë me vendos për tender në 5 vitet e ardhshme, nëse nuk ndryshon ligji me interesat të mdoja financiare kanë pas. Interesat të mdoja tepër financiare për shkak se përmes tenderve shpenzohen rreth 600 milion euro në vit. Edhe nëse supozimi i Transparency International që sa është fija që shkon për korrupsion në prokurim, që është rreth 20%, apo Diana? Ajo është OECD-së. Po, në investime kapitale llogaritet dikon prej 20 deri në 30% që humbet në keq menaxhim dhe korrupsion. Atëherë flasim për një shumë jashtëzakonisht madhe të parave që shkon, domethënë, nëse mund të them ashtu, në korrupsion në prokurim. Edhe kur po them flas për prokurim, normalisht nuk e ka fajin vetëm OSHP-ja, e kam edhe autoritet kontraktuese prej planifikimit të një tenderi deri në zbatim të kontratës, për shkak se na kemi raportu me 10 herë tender ku është kurdis në fillim, tender që është në shu kontrata mirë, po në fund është bo zbatimi kontratës tepër mënyrë korruptive dhe prap ka humbë. E mas gjithë këtyne raportimeve që keni bo, a ka dikush prej OSHP-s na erë që ka him burg, mas gjithë këtyne tenderve të kurdisun që po thu që i ke raportu? Akt akuza ka pas, në burg nuk ka i kërkush. Po, akt akuza ka pas të ngritura për disa prej ish antarëve të bordit të OSHP-s, për ekspert shqyrtues edhe për disa raste që janë raportu edhe nga drejtësia në Kosovë, mirë po në burg nuk ka i kërkush. Isuf, e ke përcel edhe teja çuditësh që kërkursësh sot në burg prej OSHP-s? Po kjo është një temë shumë e gjanë dhe menoj që po përgatiten rastet shumë dop prej prokurorisë edhe matutje po dështojnë në procesin e gjykimit, absolutisht se po është për habisin. Ama bazë menon mas monitorimi që e bën ti që 5 vjetë të këtij institucioni që e ki bo, menon që bazë ka pas? Bazë ka pas në shumë raste, për shkak se e përmendje edhe Visari, ka jo konsistencë tepër të madhe të vendimeve. Edhe në shumë të në rasteve nuk ka se qysh me u interpretu ndryshe përveç se aplikim selektiv i drejtësisë. Pra, varësisht se kush është palë në procedurë, jepet edhe mirë, a ka drejt populli me menu që edhe që ta 3 gjyqtar jënë të e bo me hile, masi ja pas ka bo OSHP-ja me hile dhe i tash? Unë po rezervohna prej këti komentimi për shkak se nuk e kam përcjellë si Visari këtë proces, mirë po duke e ditë rëndësinë shumë të madhe të këtij institucioni, mendoj se integriteti i kandidatëve është ndoshta më i rëndësishëm se sa pjesa profesionale e tëne, edhe do të me pas shumë kujdes se kush do të emërohet antari organit shqyrtues prokurimit, për shkak se ekspert kanë me pas mrena, njohuri për prokurimin kanë me fitu, se ekziston një farë ideje këto që prokurimi është shumë kompleks, që nuk është e vërtet, është relativisht i thjesht, mirë po që
duhet me pas persona cilët kanë integritet sigurisht, o cilët i plotësojnë këto kriteret minimale, se nuk mujmë me që persona që nuk kanë dëgju kur për prokurim edhe me fillu me nda drejtësi, mirë po OSHP-ja është marrë nësishme pëthuj se cila gjykat në Kosovë, e përmendi visari numrin e ankesave, mirë po veç me ju përmend që mbi 50% e vlerës se tenderve kalon përmes organit shkëtues prokurimit. Pra, tendert më të mëdhej kalojnë me ankesa, edhe OSHP pak a shumë vendos se kush ka me qenë fitues, jo autoritetet kontraktuese. Një fuqi që ka që madhe, duhet me pas shumë kujdes se kujt i besohet si institucion. Masi e marrë me këtë punë dhe i njeh aktorët, a kini që janë pasunu antarët e OSHP-së të kalumi dejtë sot, se po du veç me kontrolu a është ajo që raporton visari, a reflektohet në përvojën tonde, apo jo? Me të thonë drejtën, nuk e kemi pas këtë lloj monitorim, sa shumë e vështirë me ditën e një antar i OSHP-së nëse e ka rrit pasurin ose jo, dhe është vështirë me arë në kësi lloj konkluzione, veçanërisht për ne organizat pak më të vogël, ku unë kom punu dhe kemi pas të pamundun me përcjell edhe këtë pjesë të OSHP-së. Mirë po, është nëse për shembull dikush e ka atë synem përmes OSHP-së. Mirë, bashkë po më intereson ty a ka naj prokuror me dvet lidhur me rastet ku ti ki monitoru, sepse jeni për shumë organizatave që monitoru. Jo, nuk më ka pyet asnjëherë asnjëherë si marrë pyetje prej prokurorisë. Përkundër raportimeve që ka shkelje ligjore. Po, ju i keni raportu shkelje ligjore. Kemi raportu, pra edhe raportimi jonë në atë ku është shumë konkret, pra rast për rast, ku janë identifiku... Rast për rast? Rast për rast, po, pra mungesë konsistence. Për shembull, nëse dikush ka harru me nënshu deklaratën në mbetim, edhe nëse është tender i madh, edhe nëse është tender i vogël, është rasti i njëjtë, edhe duhet me u gjyku njëjtë. Ose nëse dikush ka ofruar çmime jo normalisht tolta në disa pozicione. Edhe nëse është tenderi 1 milion, edhe 100.000, edhe 5.000, është rasti i njëjtë ose i ngjashëm. Pra nuk duhet me pas vendimarrje se standardet të vendimarrjes të ndryshme për këtë raste. Në OSHP tradicionalisht ka ndodhur kjo. Tash jo me fajsu vetëm këtë bordin e fundit, edhe ato paraprake, ka pas standarde të paktën 2 fishta në trajtimin e rasteve në prokurim publik, edhe mungesa e konsistencës në vendimarrje, po mdoket ka qenë e gjetura e parë gjatë monitorimit të këtij institucioni. Do shte me thonë diçka Diana? Ajo puna, a kam pyet prokuroria në herë për rastet, na kem raste konkrete që janë identifiku, do thotë shkelje dhe janë ngrit dyshime pse, do thotë është lujta e far ping-pongu ndërmjet vendimeve të OSHP-së. Tu i bazu gjithmonë edhe shkeljet, kem shku përtej, do thotë edhe përtej kufive në mbledhjen e fakteve, edhe është çuditërisht që asnjëherë nuk kemi kontaktu prej prokurorisë, do thotë për shqetësimet që i kemi ngrit në KDI. Na nuk e kemi monitoru. Çu shpjegon ti që s'ka sot kërkosh në burg prej OSHP-së përkundër këtyre shkeljeve që keni raportuar. Çu shpjegon? Nuk kam spjegim për shkak që ka disa shkelje që janë shumë Atëherë edhe ty po të pyes, a ka drejt populli me dyshu në komisionin e gjykatësve nëse s'kena pa prej prokurorisë kur gjo, pse mos me thonë na, mos me konkludu që këto edhe institucionet e drejtësisë janë të përfshime në lejimin e prokurorisë me vjedh, në prokurimit, ose OSHP-s me vjedh. E kanë leju dhe sot për animojnë. Sheve, në atë aspektin e komisionit, një sigurisht Sofja, sa nuk jena konë të përfshin, nuk mëj me dhoni vlerësim. Me gjitha ata dyshime, gjithmonë ekziston baza për dyshime. është pak sa e çuditshme, do thotë që jo vetëm në nivelin e OSHP-s, mirë, po kurdo që kemi ngrish shqetësime drejt organeve që janë të nivelit lartë të vendimarrjes në shpenzimin e paras publike, gjithmonë ka një vonesë në trajtimin e aspektit të drejtësisë, do të marrjes të një vendimi pro o kondër o çka do që tjetë, do thot për tregua ka pas vërtet një keqpërdorim të detyrës zyrtare, keqpërdorim mos harrojmë se me kodin penal keqpërdorimi i prokurimit publik është një vepër e veçantë penale, është e çuditshme, do thot ky hezitim për me i shty përpara. Një diçka që e kam vrejt
prej disa vendimeve që janë trajtuna për gjykata, është që edhe vetë gjykatave ju mungon një ekspertizë dhe një qasje se qysh mu trajtu rastet e prokurimit publik. Madje kisha para disa ditëve, kisha paradurve një vendim që prej kushtetusës është palli pa fajshme, do thot, apo është rrëzu vendimi gjykatës themelore, gjykatës të apelit dhe gjykatës supreme mu për shkak të mungesës të referencave adekuate ligjore në atë rast të prokurimit. Do thot, na mungon një njohuri që shmu trajtu prej drejtësisë. Para se dalë të deputeti i vetëm që e kemi këtu, i vetë vendosjes, po du me informu publikun që na e kemi ftu edhe PDK-n, edhe LDK-n. Kemi folë me disa deputet këtu në dy partive që mirën vesh në ekonomi edhe AK-n, po ata nuk kanë marrë pjesë, kryesisht deri tash kanë thonë nuk kanë qëndrim. Metët e qelë kjo studio për me na kallëzu pse për OSHP çka dojnë me bo deputetet edhe të opozitës. Në ndërkohë, masi jeni grupi më i madh parlamentar, ju zotni Ramani vendosjes çka doni me bo? Që situatë kur e ndiqeni çështu çush është, çka mendoni që keni me bo? Post përvojës, do thot, është shumë e vërtet ajo që për secilin pozitë duhet të jenë spaku dy propozuar për me pas ti me zgjedh, për shkak që nuk ka kuptim. Ajo çka ka ndodhur këtu, po besoj edhe ndoshta po jap një shpjegim për shkak që edhe një përvojës kogjashëm të njëjtë që kemi pas me BDO-n, është që BDO-ja propozon vetëm ata emra të cilët i plotësojnë kriteret për me qenë. Dhe nuk i intereson. E ti personalisht ku ke pas përvojë me BDO-n? Çka ke qenë në Prishtina Parking, kem qenë pjesë në përzgjedhjen e bordit të Prishtina Parking. BDO-ja i propozon, në qoftë se është konkursi për 10 veta, mundet me propozu vetëm 2, për shkak që thotë se vetëm këta 2 i plotësojnë kriteret. Ai nuk ka obligim ligjor me i ofru një listë prej 20 vetave që me qenë një zgjedhje, 2 propozime për një zgjidhje. Mendoj që masnina edhe gjyqtarët në të epokët praktik kanë vepru në bazë të asajna, po kjo nuk i takon gjyqtarëve me vepru, për shkak që ata ose duhet me kthy në fillim procesin, ose duhet me i pru të paktën 10 emra në kuvend që ne si deputet me pas se çka të zgjidhem, edhe mos kur vinë 5 emra, 5 janë cilët kanë me kandidu edhe do thot në një mënyrë automatike zgjidhen gjithë si antarë të OSHP-së. Kështu që është e pakuptim si e tillë edhe do thot natyrisht në momentin që do të vijë edhe ne si grup parlamentar do të diskutojmë edhe më në detaj dhe do të shohim edhe vlerësimin se si ka ardhur deri te kjo edhe cilat kanë me qenë hapa tonë ose nëse e shohim që ka parrigullsi duhet votojmë ose të mos marrim pjesë votim edhe të kthehet në fillim procesi, mirë po është shumë problematike për shkak që është vujt ky institucion pa bord të fuqizuar edhe ka mirë, a keni nevojë me kthy në zero procesin nëse çushta Isufi ju dha fort mirë interpretimin që tha që ju s'keni nevojë me kthy në zero, po mundeni me marr edhe listën e britanikëve edhe me vendos për krejt ofertat që i keni. Unë sa kuptova Isufin procedura është që në momentin që qeveria i ka dërgu në 20 emra, apo 27 që janë tërheq, në mënyrë automatike... Në komision që i ka dërgu. Që i ka dërgu në komision. Në mënyrë automatike ata emra do t'jenë pjesë e listës, do të të krejt 20 do t'jenë pjesë e listës. 20. Në bazë procedurave, qysh unë e kuptova Isufin, ashtu do t'jenë. Tash, ne kemi një orientim në aspektin e vlerësimit profesional nga BDO-ja, cilët janë 5 cilët meritohen me u zgjidh nga kjo listë, do thot nëse vazhdon ashtu, por komisioni që e ka propozuar komisioni vendor listën prej 5 antarëve, mendoj që nuk ka pas të drejtë të propozoj si listë vetëm me 5 emra. Për shkak që në bazë të interpretimit të Isufit është që 20 emra duhet propozohen. Ata munden vetëm me u rëndit në bazë pikëve të cilat i kanë marrë, mirë po jo të selektohen vetëm 5 emra dhe të vinë me kuvend. Çka kishe thonë nëse është e vërtet një informatë që se kena konfirmu hala, po që e kemi veç si informatë bazë që sekretari ju ka thonë komisionit me i qu 5 emra. Sekretari parlamentit me përvoj kogja ma të madhe se te one, që 20 vjetë o njeri aty sekretari parlamentit, e që i ka thonë me i qu veç 5 emra. E beson që to? Unë po besoj që nuk është as punë në sekretarit për me bo një deklarim t'il, aty kuvendi, zyra ligjore, janë aty cilat mund me jap interpretime. Kush është e zyra ligjore? Është zyra ligjore kuvendit, e cila do duhej t'jap një rekomandim ose interpretim ligjor, mirë po në asnjë mënyrë sekretari nuk ka të drejtë si person qoftë. Në këtë rast, a e din a është angazhu zyra ligjore, si punën që aty në parlamenti? Nuk kam informacion të tillë. Besoj që komisioni aty në qoftë se kanë kërku si komisioni një interpretim nga zyra ligjore, duhen mi pas informatat, do thotë edhe si mbikëqyrë që keni qenë, por nuk e dia kanë kërku
interpretim ligjor nga zyra kuvendit në lidhje me... Çka dem lisar për këtë punë? Realisht po du fillimisht me cek një element që është në ligj, e cilën na duhet edhe me diskutu, për shkak se për shembull ligji thotë që kuvendi emëron kandidat me pikë më të larta për pozitën e kryetarit dhe për secilin pozitë të lirë të anëtarëve të OSHP-së. Domethënë është para se me thonë dërgon edhe listën e plot. Domethënë është që ky nën që është diskutuar edhe atje dhe prandaj ata kanë rekomanduar me i dërgu vetëm domethënë OSHP-u, domethënë çaja lista që është lista e personave të rekomanduar dhe lista e mbështetës. Domethënë që kjo është në ligjin e prokurimit publik, nuk di çu kanë me të i kalu kuvendi domethënë këtë çështje, mirë po edhe në konsideroj që është e padrejtë deputetëve më u lën, domethënë faktikisht mos më u lën zgjidhje. Voton ose lënë kthehen domethënë në prap në merr shpall konkursit. Mu kthy pikën 0 është? Shikom, nëse kthehet në pikën 0, atëherë duhet me i pa dhe me diskutu konsekwenca tjera. Domethënë aktualisht a ka nevojë ligjërisht me çka po shedej tash mu kthy në pikën 0, a mundet parlamenti me procedu me 20 veta? Unë mendoj që është dashur me procedu me 20 veta ose me 10 veta, 2 për një pozitë, në mënyrë që deputetët më pas. Në mënyrë me injoru komisionin vendor. Po, realisht është dashur me qenë kërkesë deputetëve, cilët duhet me kërkuar më shumë zgjidhje në kuadër të një listës. Për shkak se këta nuk janë ato vetëm me miratu ose mos me miratu që kanë thonë 3 persona, mirë po këta duhet me pas opsione, duhet me pas shpjegim prej atyre anëtarëve të komisionit kush ka qenë më mirë, kush ka qenë i mirë, për shkak se e përmend një sufi më herët që njëra prej pikave kryesore në bordin e OSHP-së është integriteti. Lejani më ju tregu që njëra prej pyetjeve është edhe çështja e integritetit. Domethënë ka pyetje të bazuar në kompetenca që është për integritetin dhe njerëz që janë poentu pak nga britanikët, potencialisht sipas britanikëve kanë rënë në integritet. Kështu që na gjithmonë duhet me supozu që nëse një person të britanik ka arrit me i marr prej domethënë vetëm 18 pikë dhe është në listën e vendorëve, atëherë na duhet më supozu, duhet me kthyer në cilat prej pyetjeve ata kanë ra, dhe nëse ka rënë integritet për një duhet me kthyer secili deputet çka po veton, në mënyrë që mos me dërgu njerëz cilët prej britanikëve janë vlerësuar që nuk i plotësojnë kriteret dhe sidomos kanë rënë në pyetjen e integritetit. Mirë po, konsekuencat nëse nuk votohet tash bordi i OSHP-së, unë mendoj që janë tepër mëdha. Edhe duhet me pa për shkak se janë rreth 400 projekte që janë bllokuar, janë shumë biznese të cilat domethënë duhet me pa të cilat po hezitojnë me i qunë në OSHP. Domethënë përkundër që ata kanë fakte që ka shkelje ligjore, dhe përkundër që kanë fakte që një institucion po bën shkelje ligjore në tender, ata po hezitojnë me i dërgu landet në OSHP se e dinë që e dërgojnë që ato e bllokojnë projektin edhe thjesht ose po e lejojnë autoritetin kontraktues më në shumë të cilën operatorët ata dëshirojnë, ose po e lejojnë me shku në ritenderin. Pra, unë po du me dhonë deputetëve edhe një argument tjetër që të një ligji që nuk është të respektu këto, edhe po më që di që gjykatësit, të e njoftë që supozohet që njofin ligjin ma shumë se ju ekonomistat, nuk e zbatojnë ligjin e barazisë gjinore në Kosovë. Konstant po i njërohet, po i referuam ligjeve, konstant i njërohet ligji i barazisë gjinore që thotë që në institucionet duhet me qenë të përfaqësuar, qysh jemi të përfaqësuar në popullat, 50-50. Po më intereson, zotni Ramani, ju si grup parlamentar, a keni politikë që qëtë ligj keni me shty për para, a jo? Si grup parlamentar a jeni marrë vesh, a është diçka me cilën jeni zotu, apo veç për na po kena qef ju mu zotu? Si lëvizje vetëvendosi besoj që jemi angazhu me u zbatu ky ligj, mirë po mendoj që ky është edhe obligim edhe i joni si deputet për me mbikëqyrë se si po zbatohen ligjet. Ky ligj dhe secili ligj. Ani është ti si deputet, personalisht, llogaridhan ndaj grave që të kanë votu? Ani është? Edhe a menon që nesër ki me dal edhe ki me u përgjegjë para atyne pse s'ki zgjedh bërë gra në për... Mundohem fushën që jam me qeni përgjegjshëm në këtë aspekt, mirë po të zbatimi i ligjit dhe i këtij ligji mendoj që duhet në aspektin profesional me u marrë më shumë komisioni që është i legislacionit, për shkak që ai është komisioni që mbikëqyr edhe ligjin për zbatimin e këtij ligjit. Andaj do thotë është e pamundshëm që unë prej komisionit për ekonomi ku jam me u fokusu te mbikëqyrja e ligjit që nuk është Jo, mos me mbikëqyr, po ti nuk e ke vështirë. Veç ki me këshyr, a janë 50% gra. Çfarë do? Është shkencë raketore kjo. Vendimore kudo që jemi, ne mundohemi me zbatu këto, qoftë emrimi i bordeve, qoftë do thotë përzgjedhja pse munoni, pse mos më thon kena me zbatu. Pse munoni.
për shkak që nuk është që më varet direkt prej një deputetit, për shkak që aty është një vot i përzgjedhje. Ti me votën tënde, gjithë me aqit votën gjithë 50% grave. Pse as bën qatë vot? Unë veç për qatë vot për të vesë sot. Jo, unë votën tënde personale. Personale, për shembull, në disa raste, e në shumicën e rasteve nuk mundet me qenë 50, sidomos tek këto emëritet, për shkak që duhet me qenë numri tek, ose ka me qenë ma pak ose ma shumë, se vendimarrjet merren ose me 5 ose me 7 ose me 3, nuk ndodh me qenë për shembull 6, 4 ose 2. Kështu që është e pamundshme me kon të shifrat. Me një vendim jepja 60% grave, me një vendim të 60% burrave. Nëse ka puna çast tek, po në vija trosh. Po. Natyrisht që po flas bazë praktikës, që besoj edhe mandatin e kaluar edhe këtë mandat, nuk e di që ka raste ku kemi pas mundësinë, për shkak që për shembull nëse na vin neve në kuvend një përbëmje e tillë, është e pamundshme se nuk e kemi mundësinë se si ki emrat për me votu, për me qenë kjo. Arsyeja pse po insistoj është pse më lodh të hujt veç me na i çu gratë përpara. Faleminderit, suj me thonë që grupi jot parlamentar s'ka një mu këtu, sepse e keni zgjedh grua auditorin gjeneral, e keni votu, e keni zgjedh shefin e agjencionit të privatësisë informata. Kështu që duhet me i shënu që ato dy të mira që keni vo, po insistoj që mos me qenë anglez ata që na i shtin gratë, sepse na shqiptarët, me burra shqiptarë, s'po mu ishtim i shti 50% gra. Po, se mund të vjetë asaj përket Diana më pret me folë. Po, më falë, Diana. Saj përket çështjes së emërimit të grave, vetëm po du me ndani përvojt mirë, po besoj që edhe deputeti e din përsham për bordin e kostit, kur kuvendi ka vendosur që ndamaz me i votu burra, ndamaz me i votu kandidatët gra, dhe përmes kësaj na siguru, domethënë që në bordin janë 50-50. Po mu i ka, domethënë. Po mu i kanë, edhe unë menoj që është një shembull që duhet mund ndjek në secilin bord. Në fund, sa gra kanë përfundu bord kostit? 50-50 është, për shkak se janë do, ju ka rezervuar realisht vendi aty. Domethënë nuk ka mujt kjo praktik veç është bos iniciativë e parlamentit. Ka qenë, për shembull, ka qenë një plotësim i bordit, për shkak që disa kanë qenë, edhe kanë qenë, nëse s'ka bëj 2 për 2 gra për 4 vende, pastaj është bërë lista e veçantë, po është bërë me kërkesë edhe të vetëvendosjes. Mirë, ama legislaturën e kalume, a që kalume. Pra, në që më do me thonë që ka shembull të mirë, të cilin mund me repliku, do me thonë, kuvendi, edhe shtes, ndërkohë që këtë të diskutu qyra në listën prej 20 personave që janë intervistuar janë 6 gra. Do me thonë, ka pas gra kandidatët që ju kanë nështruar në nështrimi që respektivisht, do me thonë, Komisioni Vendor ka pas mundësi me i zgjedh, me i delegu ose me i propozu të paktën 2 gra në mesin e 5 persona. Unë veç deshta me shtun atë që a mundet kuvendi me bo diçka për punën e barazisë gjinore, kuvendi për buxhet dhe financa mundet pa tjetër për shkak që pjesa po një nga pikat integralit kryesore të qarkores buxhetore është respektimi i ligjit për barazinë gjinore, që i bjen që çdo institucion gjatë hartimit të buxhetit vjetor për vitin vjem duhet ta respektoj ligjin për kuotat gjinore. Kështu që ai ligj kalon nëpër komision, ai ligj votohet ligji mbi buxhetin, ndarjet buxhetore votohet në kuvend, kështu që po mundet kuvendi me bë diçka. S'po ku mundet me ngrit pyetje do thot për atë. Jo vetëm pyetje, po flasësh për përgjegjësinë e kuvendit për me u zbatu një ligj të tillë, edhe të ndarjet buxhetore. Qarkores buxhetore çdo herë do thotë që të respektohet ligji për barazinë gjinore. Fatkeqësisht, përveç ligjit për barazinë gjinore që nuk respektohet, kemi edhe 2 ose 3 ligje të cilat janë jashtëzakonisht ndjeshme në këtë aspekt që nuk respektohen, sidomos te punësimi. Është ligji për punësimin me personave me nevoja të veçanta, i cili nuk e respektohet as në institucionet publike, as në ato private. Është ligji i punësimit për minoritete, i cili nuk respektohet te komunitetet tjera jo serbe, se për shkak të komunitetit serb edhe ma shumë se sa që duhet respektohet, mirë po të komunitetet tjera nuk respektohet. Po flasë këtu është edhe premtim i jemi si deputet gjatë fushatës, që unë kom me marrë pikërisht me këto ligje të cilat nuk respektohen dhe kemi diskriminim të jashtëzakonshëm në shoqërinë tonë. Natyrisht që në secilin mbledhje edhe të komisionit, edhe gjatë raportimeve të institucioneve, nuk ekziston një raportim i një institucionit buxhetor, të cilat unë nuk i marr në pyetje për respektimin e këtyre ligjeve. Po flas është agjend edhe personale ime si masi agjend personale, po duhet të pyet për fund veç për çto a e voton nëse partia jep urdhër me votu listën e 5 këtyre që i ka thënë Komisioni Vendor, a e kështë votu?
E para, partia nuk jep urdhër me u votu këta 5. E nëse rekomandon? Partia ka Merr mundësi qëndrim? me rekomandu, për shkak që ne funksionojmë si grup parlamentar, dhe ka shumë raste ku deputet deklarohen edhe në grup aty që unë nuk e mbështes këtë person për shkak që kemi informacione, por kur ka raste, për shembull, cilat deputeti e din sakt që nuk duhet votohet, zakonisht aty shtjerrët debatin në grupin e brendshëm parlamentar, edhe vjen me qëndrim të përbashkët që nuk duhet votohen ata persona për shkak që nuk ka të bëjë me inate personale. Do me thonë, po jo, veç a mund shumë përgjigj, a e voton me 100% burra një listë që të vjen me 100% burra? Jo, nuk e votoj. Tash po du me pyet për pasojat, 15 minutat fundit të debatit, po du me pyet për pasojat çka ndodhi, sof nëse zhagitet hala ky proces. Dikush, na i cene këthate një vjet e gjys kem pa bardh, su bo nomi? Jo, nomi u bo, shumë persona kanë met për shembull pa insulina, një kohë shumë gjatë. Kush ka met pa insulina? Shumë pacient që i kanë domosdoshme. Spitalet? Për shkak OSHP-s? Për shkak të OSHP-s, që s'ka pas bërd edhe derisa është bërë një zgjidhje tjetër përmes disa projekteve ka met një kohë gjatë pacient edhe shumë artikuj tjerë të domosdoshëm, mbete me për shembull pa mirëmbajtje të rrugëve, pa shumë shërbime cilat janë esenciale për funksionimin e shtetit, kështu që nami ndryshe s'bëhet përveç kështu. Dion, na po nim për qëta që insulinat nuk janë ble për shkak OSHP-s, po shumica njerëzve nuk e dinë qëto? Fatkeqësisht nuk e dinë, mirë po prej atyre 40%, afër 40% buxhetit Kosovës që shpenzohen prokurim publik, që thamë është mbi 600 milion, mbi 300 milion kalojnë për dur të OSHP-s, se kur nuk kemi bord, nuk është që jetë mangu qeveria, nuk është mangu, do thotë kërkush tjetër, fatkeqësisht ndikimi më i madh është direkt te qytetari i Kosovës. Do thotë është qytetari që nuk e merr banat, e që nuk e din, është qytetari që nuk e ka rrugën e pastërt, që nuk ka mirëmbajtje, që nuk e merr një objekt të ri apo një spital të ri, edhe krejt këto do të bëhen për shkak të një farë blokadave, sepse është pak jo logjike që gjithmonë në ndërrimet e bordit të OSHP-s ne gjithmonë kemi këso pasoja, këso vonesa, edhe nuk mërrimi të i kalu këto barierat e për zgjedhjeve ku diun, mirë po është shumë e rëndësishme me ditë qytetari që ajo është të pësu, do thot, prej vonesave. Mirë, Visar, na i cinik është me thonë qëre, masi s'ka bërë, s'ka as korupcion. Nështë nuk kanë fitu fort njerë që këshin fitu. A ka mundësi me përfitu financiarisht prej blokadës OSHP-s a ju? Realisht, kër e përmen korupcionin, vetëm që i rritet rëndësia vendimeve që merr autoriteti kontraktues, që i bjen rritet përqindja. Kështu që kjo në asnjë mënyrë shkon tjetër ka me po absolutisht, po për shkak se autoriteti secili vendim i autoritetit kontraktues tash ka peshë shumë më të madhe sa sikur të qenë bordi funksional. Për shembull, nëse tash e vendosni autoritet kontraktues m'ia dhon X kompanisë tenderin me shkelje ligjore, kompania Y s'ka pse e çon në OSHP për shkak se vetëm bllokohet ose e çon sa për me qumë bllokuar ato. Mirë, po ka shumë biznese të cilat nuk po i dërgojnë. Thjesht janë lodhë dhe dinë që s'ka bord, kanë me met çatu që edhe sidomos duke e ditë praktikën e vitit 2014, kur bordi i ri pa të vendosur gjitha ankesat që kanë qenë, domethënë të jashtëafashme mbi 34 ditë, nëse s'gaboj është afat ligjor, nuk i ka shqyrtu fare. Që i bjen, i kalon në fuqi vendimet e autoritetit kontraktues dhe kjo më po besoj si praktik i jep halem fuqi më të madhe autoritetit kontraktues dhe i jep halem fuqi më të madhe edhe për me marrë vendime korruptive sa i përket të mirë, e qëta njerë që jënë të i vënu lëndë, a mujnë mi qunë gjykat? Isuf, më falë. Po, problemi është që gjykata nuk e ndërron fatin e një aktivitetit prokurimit. Kështu që gjykata në këtë rast nuk është fare opsion në zgjidhjen e këtyne kontesteve, po mendoj që kjo është një alarm për kuvendin edhe qeverinë që institucionet e tilla mos me i lanë pa bërd. Për shembull, disa antarëve të bordit të Komisionit Regulativ Prokurimit Publik ju ka kalu mandati. Edhe atje është një dispozit tjetër që i lën edhe mas kalimit të mandatit derisa zgjidhen këta trit me vazhdu punën. Mirë, po çfarë motivi për punë ka dikush kur e din që për shembull i ka kalu mandati dhe është aty veç derisa
sa të vjen tjetri, ose shumë institucione tjera që e kanë rëndësinë e parafort me organin shqyrtues prokurimit, kështu që definitivisht nuk ka falje për këtu vonesa në zgjedhjen e bordit. E mirë që mi përmene, ma qele mundësin me pyet zotin Ramoni, pse jeni tu vonu bre? Që më bo 7-8 muaj nëse është ka që rëndësishëm kjo institucion, pse keni vonu? Unë mendoj që qeveria ka fillu procesin për shkak që kanë qenë disa emra të propozuar para se të formohet qeveria. Me qeverinë e kalume. Po, mirë, po natyrisht që është edhe, si që thanë, edhe ma herët është do thot kompetencë e qeverisë për me sjellë emrat. Ani, mirë, nuk e kom qeverinë këto, po ka daleni të punu. Vlerësimi është që ka daleni të punu, si qeveri. Hapat cilat i kanë ndërmarrë qeveria për me qenë ma transparente dhe me qenë ma në rregull për shkak të ndjeshmërisë së këtij organi, ka shpall një konkurs publik ku kanë aplikuar njerëz. Është periudha ku kanë aplikuar. Pastaj është dërgu komisionit për vlerësim, është bo bashkëpunimi me BDO-n, janë gjitha këto procedura që mos me ardhë deri te një përfundim ku emërohen njerëz cilët pastaj nuk e kryjnë punën që duhet. Oja, që pra po emërohen. Që pra po emërohen. Po unë nuk besoj që kanë më emëru njerëz pa duhur në këtë proces. Kjo mendoj është procedurë që ka zgjat pak më shumë për me pas një rezultat më të mirë. Fjala e fundit ka me qenë te një deputet ku vjen edhe përgjegjësia pastaj për këtë procedurë. Kështu që unë mendoj që nuk është mirë, po çka do është ta mështu te keqpërdorimet që mund të bëhen edhe pa bord. Sepse ke qenë, t'ja përkujtojmë shikuesve që ke qenë asamblejist në Prishtinë. Veç kallëzom so që kjo keqpërdorimet qysh i keni pa ka aspekti i autoritetit kontraktues si komunë? Jo, është, do thot procedurat janë të njëjta, si në komunë, si kjo, po flas përfitimet e kanë vinin njëjtë, përshindja nuk e kanë njëjtë, po flas edhe tash, pa prokurim, keqpërdorimet ose në farë mënyrë po bëhet një lloj shantazhi ndaj kompanive të cilat dalin parat edhe fitojnë, kompani tjera i shantazhojnë kompanitë cilat e fitojnë tenderin, duke thënë që nëse nuk e marr një pjesë, ka me dërgu në OSHP dhe OSHP-ja nuk është funksionale dhe ti nuk e përfiton këtë ta blloku këtë projekt. Ka kaluar në këtë kategori do thotë të përfitime në bazë të informacioneve. Domi është shumë i madh gjatë kësaj periudhe që s'ka, do thotë u thanë që kanë mbet pa insulina, kanë mbet për shembull policia e Kosovës, kanë mbet pa furnizim me të madhne, po flas është që për shkak që ka dërgu dikush në OSHP tender, pak puca, do të thotë i kanë vetëm ato. Mi ka çarja o bo, vetëm parkoqet muhabet veç isu la për shtypje insulinat që për shkak saj s'ka norm, kujtohet kur e kemi pasë ankesë, ja kena bo ministrit, qysh kanë bo zgjidhje Ministria e Shëndetësisë në fund për mi marrë insulinat? Po, ato e mblej përmes një projekti, nëse s'gaboj UNOPS-it, mirë po, kjo nuk është zavendësim për prokurimin vendor, se ato janë të përkashme. Prapë kujt me na kry punën. Britanes na kanë zgjedh gratë, kujt na kanë zgjedh insulinën. Mirë po, është një element tjetër. Visari e përmendi që kemi jo një praktikë, disa praktika që bordi i ri kur zgjedhet nuk i shqyrton ankesat cilat ju ka kalu afati për vendimarrje. Edhe sado që tingëllon kjo arbitrare është e legjshme, për shkak se OSHP-ja e ka një afat mbrana cilit duhet me marrë vendim. Edhe nëse nuk e zgjat atë afat, pra nuk bën njoftim për zgjatje, çfarë është afati i saj? 34 ditë, nuk mundet në pafundësi me bloku. Mirë po, që për shkak të përgjegjësisë që kanë zyrtarët e prokurimit, ma mirë thojnë det pret që aty edhe 1 vjet edhe 2, mirë po nuk nënshkruaj kontrat pa e pas vendimin e organit shqyrtues prokurimit, për ndryshe po të shahon zyrtari prokurimit ditën e 34, 35, respektivisht, nëse nuk kam vendim të OSHP-s edhe jam i bindën që vlerësimi i aktivitetit prokurimit është bë në mënyrë të legjshme, do ta kisha nënshkruar kontratën edhe nuk kisha prit matutje. Automatik nuk ka heq. Po nuk ka mandat OSHP-ja me bloku ma shumë se 34 ditë. Nëse nuk njofton që po e zgjat atë blokim, se është procedurë administrative. Pra, nëse në këtë rast që ai operatori ankus mendon që po i bate pa drejt, atëherë i kërkon gjykatës me vendos masën e pezullimit ose masën e përkohshme. Po veç në aspektin edhe kur ka qenë bordi funksional. Ka shumë raste kur vendimi u marr për te ditës 34. Do më deri në ditën e 40, kështu që në nënshkrimi potencialisht mundet me shtini një konflikt. Kemi raportu për këto raste, po mendoj që edhe këtu është vendimi pa lehtëshëm për shkak se është marrë pasi të kalon afati. Është njësoj si ti me dorëzu ankesën pasi të kalon afati 10 ditor.
hudhet poshta, po, e pa lejueshme për shkak se është shkel afati për dorëzim të ankesës. Kështu që edhe OSHP, nëse e shkel afatin për vendimarrje, kjo është procedurë administrative, edhe nuk njofton për zgjatje, atëherë është i pa lehtëshëm ai vendimi i bordit të OSHP-s. Vetëm për me cek, nëse mundëm, se njëra prej arsyeve pse ka pas zvarritje të domethënë vendimit kur OSHP-ja ka marrë vendimin përtej ditës 34, është për shkak se OSHP-ja që 10 vjet pothuajse në 95% të kohës funksionon me 3 anëtar. Pra sa duhet? Me 5. Domethënë në kundërshtim me ligjin e prokurimit, zakonisht zgjedhen 5, 2 tërhiqen ose bojnë diçka ose shkojnë pension ose diçka, edhe domethënë vendosen me 3 kandidat. Tash, nëse ligji i prokurimit. A bëni pyet, kur vendosim me 3 kandidat, a jetën thonë ti që krejt që to me mia ankesa i vendosin 3 njerëz, a kanë komisione tjera? 3 njerëz i vendosin çto 1000 ankesa, po 3 njerëz i vendosin çto 1000 ankesa. A që kjo formulë e hapën për korrupsion? Është një formulë që ti e kufizon, domethënë ose ul numrin e njerëzve me të cilët mundesh me bu dilla, nëse më i thonë ashtu. Po çush e ul numrin, 3 njerëz me vendos, 3 gjykas me vendos për 1000 raste në gjykata, kish me qenë e papranueshme. A nuk duhet me u shpërndo ekspertiza, ma shumë ekspert me qenë? Ligji thot 5. Prandaj edhe ligji i ka kategorizuar tendert në bazë të vlerës kur duhet me qenë 3, kur duhet me qenë 1, kur duhet me qenë 5. Për tendert të mëdhenj janë 5. Do të thonë, këtë tender të mëdhenj nëse interpretojmë ligjin. Që kjo, e kërkur se ka kontestu, se ka qenë gjykat vendimin e OSHP-s, se është veç me 3 anëtar? Nuk ka pas në rast që i ka kontestu domosdoshmë vendimin për shkak se kanë qenë 3 anëtar. Mirë po, gjykatën e përmene pak më herët, pse bizneset nuk shkojnë në gjykatë, është se kur shkojnë në gjykatë, vonohen 3 vjet. Çka ndodh? Autoriteti kontraktues e nënshkruan kontratën, kryhet kontrata, për shembull i furnizon me insulinë ose e shtron rrugën, ai biznesi atje hala të shtyn gjykatë, dhe gjykata në fund e kthen në rivlerësim, para mendone. Sham ka raste kur gjykata e kthen në rivlerësim një tender i cili o kry. Domethënë o ble furnizimi ose o shtru rruga dhe kanë kthen në rivlerësim. Çfarë më rivlerësu më atë? Domethënë gjykata do të më caktua o bosh shkelja, më ja kthy fitimin edhe çaq ose dikon me çumbur. E ju e man, po më intereson a keni me lan me ndodh që kjo që ka ndodhur që me funksionu me 3 veta OSHP-ja. Jo, nuk duhet. Nuk duhet me lënë, po flasni ne në proces për me u pozhjedh 5 anëtar. Mirë, po më besoj që do të merremi edhe veç është në agjendën legislative, do thotë edhe ligji i prokurimit, i cili duhet me u ridimensionu dhe me po për me funksionin. Është në agjendën, po shumë sene i keni në agjendë. KDI-ja bile po thotë në bazë vlerësimit që ka bu, është legjislatura më e kadalshme. Ju ka vlerësu që mas pak të ligje kemi. Është shumë e vërtet ajo, mirë po duhet të dihen edhe arsyet edhe qëllimi. Për shkak që kemi një ndryshim të pushtetit, do thotë në aspektin edhe të politikave dhe çdo gjëje, edhe natyrisht bashkë si kena ndryshim pushtetit, graheni me ndryshime mo. Se ka çka dole? Vetëm se ka një rishikim të secilit ligj prej fillimit se si dimensionohet, edhe nuk mundemi me vazhdu me që ato ligjet kozmetike cilat kanë ndodhur deri tash, e që do thotë ka ardhur ligji është miratuar dhe ka qenë një funksional. Për me pas ligjet funksionale na duhet një analizë pak më e thellë, një diskutim edhe me shoqërinë civile edhe me secilin për me ardhur deri te një rezultat më i mirë. Nuk është vonesë 6 muaj, 7 muaj derisa të bëhet një temel i këtyne, pastaj kemi të fjalën edhe ne si kuvend edhe, por qeveria ka një planifikim ku duhet pak më detaje me hi, me e pa temelin që si të orientohen. Ndoshta mirë, në zene që une qenë këna ma e padurushme, sa ti si deputet, po thu që ja jep ti qeverisë tënde, dhe më thonë ti si parlament je organ mbikëqyrës qeverisë, që une ndoshta po kërkoj ma shpejt punë, sa menon ti, sa afat pilen qeverisë me e bo që të rishikim, sa për ty është normal, 1 vjet, 2 vjet, sa po dënë? Unë menoj që veç ka përfundu kjo koha e fillimit edhe analizës, po, tash në seancën e kaluar ne kemi pas 20 projekt ligje të cilat kanë ardhur në kuvend prej qeverisë. 20 projekt ligje. Po, edhe natyrisht që ky A është ligji i prokurimit njëri prej tyre? Jo, nuk është në këtë proces, mirë, po natyrisht që janë në proces të përpunimit edhe është e pamundshme nëse me bën një ndryshim sepse këtu ka nevojë, problemi është në secilën kategori ka nevojë me ndryshime të ligjeve, me plotësime të ligjeve, edhe me zbatimin e tyre që është edhe ma kryesorja, por natyrisht duhet me shku në bazë prioriteteve, cilat e ma prioritet besoj që është me u embru fillimisht bordi, me funksionalizu, me qenë funksional, e pastaj me pa edhe rishikimin e këtij ligji. Si mas te sa afat po dëmë për rishikim të ligjit prokurimit?
Unë nuk mundem me jep pa fat për shkak që është ma shumë në kategorinë menoj e Komisionit për Legjislacion, Ligji i Prokurimit, ose në Komisionit për Buxhet dhe Transfere, e që aty e bojnë ma shumë në aspektin profesional trajtimin e tij. Pyetja e fundit, sa kohë kam ju marë, nëse urgjenca është për me zgjedhë bordin OSHP-s, sa kohë kam me u marë nëse kthehet në pikën 0, visar? Nëse kthehet në pikën 0, sa kohë kam u humbë? Po shpresoj që nuk kthehet. Do të thonë, po shpresoj që kanë me gjetë zgjidhje në kuadër kësaj liste, me qenë se ekspertët britanik veç kanë harxhu kohë. Qeveria britanike ka harxhit pare, do të thonë, për me i selektu këta njerëz, po shpresoj që kanë me gjetë një zgjidhje. Mirë, po nëse rishpallet, unë po besoj që para 2-3 muajve nuk ka shansa me u kry për shkak të procedura, për shkak se duhet qeveria fillimisht mi bëu shortlistimin e personave, mi dërgu emrat në kuvend, pastaj mu caktu komisioni prej 3 gjyqtarëve me intervistu deri te emërimi, para 2-3 muajve nuk ka shansa me u kry. Isuf, sa menon ti që ka me zgjatë? Në rastin më të mirë 3 muaj, mundet me zgjatë shumë më shumë. Dion? Në rastin më të mirë 3 muaj për shkak të procedurave, fatkeqësisht për eksperiencës shumë më shumë. Zënia Ramani masi nuk të kom pas për para në emision, edhe zdi a mujmë shumë shpejt me të pas prap, po du me ta boni kërkes, keni fol në komisione juj edhe për BÇK-n e patët në raportim. Njëri për bordeve që komisioni juj e mbikëqyr është edhe ai BÇK-s, edhe është gjithashtu pa bord, a mujmë me garantu që të formulën që ma dhe sot, ja 1, ja 3, kur t'jom 50% gra, minimum një gru keni me shti në bord BÇK-s. Minimum, se 3 antarë bordit është. A muj për kushtimin tënë një votë, s'po lypi krejt, tondër. Po? Po. Votimi jam kam e qenë për një femën gjësysh në bordin e BÇK-s, kur të shëmba. Faleminderit, dhe ta përcellim edhe atë proces. Kaq kishim sa i përket bordit të OSHP-s, ku intervistuam edhe Gordon Ryan prej BDO-s, ambasadës britaneze, ndërsa ju vazhdoni me na shkrujt për agjencionet tjera, bordet tjera, po edhe për probleme tjera që i keni në mënyrë që me pas mbikëqyrje sa më të madhe na vyn raportimi juj në kallzo.com, deri në emisionin radhës për neve mirëmbëjtje.